Në emrin tim, në emrin e familjes sime, dhe në emrin e shoqatës adetare Dibra, u arrojmë festën e 28 nëntori. Sonte shpresojmë që kjo natë do të jetë spektakël. Spektakël sepse në fakt kemi argëtim jashtëzakonisht të mrekullueshëm. Me paraqitjet nga Alba Life School, ndrejtuar nga Qemal dhe Kozeta Zilo. Babain tim të dashur, Agron Maçellara. Tritan Jashari. Evzi Kaja. Clementina Morena. Grupi muzikor Fisnikët. Zotni Beqir Sina, Bota Sot. Si dhe përparim prapaniku Dibra TV. Tani ftojmë në skenë fëmijët e shkollës Shqipe Alba Life. Të gjitha ti duke u betuar.
Gândindim pesă-n părâși pătii, prei luftele ce-ai largat, ce-și tărnitul trădător, cu șăștă mură nu-c frigoet, poftes, poftes, imi-e dășmor. Prei luftele ce-ai largat, ce-și tărnitul trădător, cu șăștă mură nu-c frigoet, poftes, poftes, imi-e dășmor. Le të vazhdojmë me programin e shkollës shqipe Alba Life, ndrejtuar nga Qemal dhe Kozeta Zilo. Duar ditën e flamurit. Tu jam Arsi Uda, zonës e shkollës shqipe Alba Life në New York. Shkolla që ka gati një dekadë që ju mëson zërësve shqip, historinë, kulturën dhe traditën kombëtare. Sot, zonës e shkollës shqipe Alba Life në Stepnallet dhe ju përshëndesim me një program artistik dhe ditën e shenjtë të flamurit kombëtar. Faleminderit Shoqata Dibra dhe kryetar Dashnor Biftari që mirëpriti bashkëpunimin për këtë koncert të bukur patriotik me nxënësit e shkollës shqipe. Sot ne kemi nderin dhe ju përshëndesim me një program artistik dhe ditën e flamurit ku plaku jurte Ismail Qemali se bashku me Is Boletinin, gritën flamurin e vlarën në Lëvike. E hapim programi me nëzërësën e këtë grupit të para me mësusën e Tela Muda. E të sjelim e të në skenë. Jaden, Alban, Brian, thank you.
Doctor Avatares,
shielded me at Turin to Mr. Jürgen Dreyf from Turin. I'm shiktar a beer deep brandy, sell for Muri Gavatani, just a chisel at the tare. Thank you.
sheephead. You guys are all beautiful. Thank you. Tani ftojmë zotiqe Mal Zilon në skenë për të përshëndetur në emër në shkollës Shqipe dhe televizionit Alba Life. Dashi në fakt ishte një shkretari që më qoj mesajë i pari me tha që Mal, a ka mundësi që ti pjesh ata familjit të ta festojnë bashkë. Pa ju marë miratimin gjithë prinderve, ju thash me grajsi, sepse të gjithë së bashku është akoma edhe më mirë. Ju faleminderit juve, ju faleminderit gjithë mësuesve, ju faleminderit në radhë të parë gjithë këtyre fëmijëve që më kanë këtë program kaq modest. Besuar festa e Flamurit. Edhe një herë, zonja dhe zotëri, faleminderit për bisardhën dhe shpresojmë të kaloni një mbrëmje të këndshme. Faleminderit. Thank you.
Thank you.
festa, dita më e rëndësishme e kombit shqiptar, dita e flamurit, e këti flamurit që gjenerata me radhë është dedur djak për të pasur kështë të bukur si që kemi dhe për të siguruar kjo këti flamur të valvitjet në çdo sert të botës atje ku ka shqiptar. U kërkoj ndjesë të gjithë bashkëqytetarëve të cilët nuk mundën të sigurojnë bileta, për arsye se interesimi ishte më i madh se çka ne parashikuam, edhe një herë na falni, ndoshta ratës tjetër do ta kemi ndoshta më një restorant edhe më të madh. Ju falenderojmë ju pjesëmarrës për përkjarin e shoqatës. Ju falenderojmë Rinin, sidomos Rinin Dibrane, këtu edhe në Dibër, që na përprakin. Ta kam përkravu shumë. Doa të falenderoj grupin muzikor Fisnikët e New Yorkut. Falenderoj Dritan Jasharin, Evzi Kajën, Agron Maqelarën, të cilët kanë arë sonte me një zbritje çmimi të posaçme për shoqatën. Ju falenderoj. Falenderojmë Kemal Zilon, Kuzetën, Alba Lajt, Beqirësinën Botasot, Përbarim Markun, Dibra TV, Edar Maqelarën dhe Valentina Prapaniku, Markin. Ju falenderit shumë për punën e juaj vullnetare që ju afrohet shoqatës në ndihmoni. Shumë falenderit. Mendojmë të mos zgjatemi shumë me fjalinë të nderuar të pranishëm, po mendojmë që është shumë e rëndësishme që ju u lutemi të bëni regjistrimin, regjistrimin e dibrave, e kemi bërë gati si asnjëherë më parë, mund të regjistroheni online, i keni edhe fletë regjistrime në për tavolinat e juja, është shumë e rëndësishme për ne si qytet, ti kemi këto informacionet e juja se ndoshta nuk kemi sonde të elaborojmë në rëndësinë e saj për ju, ndoshta e kuptoni vetë. Plan programin në vitin e arshëm në janar, dhe të bëhet një vit, ne si bordi një drejtues, dhe dhe shpallosim plan programin për vitin e arshëm. Si që tashtë edhe më para, mund të registroni online, dibra.org, për shumë e letë, vetëm 10 minuta, i lutëm edhe njerë, bo një registrimin është te para rëndësishme për ne. I nderuar komunitet, jemi në vitin 2016 dhe ne sonte po ashtu kremtojmë edhe 20 vjetorin e shoqatës adetare Dibra. Posaçërisht kemi ftuar të gjithë ish-kryetarët e shoqatës, të japim një mirënjohje atyre, për punën dhe kontributin e bërë në ngritjen e kësaj shoqate, që ata vullnetarisht kanë punuar, je munduar, që të ndihmojnë kombëtin tonë. Ju lutemi i duhet rrugitje për të gjithë ish-kryetarët e shoqatës. Edhe zotëri, erdhë momenti që të shpërndajnë mirënjohet. Ftojmë kryetarin e parë, Emil Civullin, për të marrë mirënjohet. Në dashtë të Zotës, sa më parë që t'jelë mundë, në kalendarin tonë, të festave kombëtare, të fusim edhe një jubile tjetër, fusim një feste edhe më të madhë, atë bashkimin barë kombëtare. Pra një,
shfrizoj rastin që të bëj një thirrje të gjithë Tiranëve, të gjithë shqiptarëve, kudo që janë këtu në komunitetin tonë, të bëj regjistrimin të shoqatës, bëj vajtja dhe suksesin shoqatës, do mbaret nga regjistrimi i jonë ke shoqatë. Verjedhimisht, ai sukses do t'jetë edhe sukses i jonë kolektiv. Faleminderit. Dhe tani ftojmë në skenë ish kryetarin Lavdërim Tami. Zënja e zotëri, para se të fol të fjallë, ju lutëm të ndigjojme, se kur folim të në ndigjojme, jo të folim për vete, po? Ju lutëm, vesh 5 minuta, të i baroj fjallimet, edhe atërë, edhe muzika të tjetë në nivelin e duhur. Pra, kjo është një gjest që këshili i soqëm, në krye me zotëri Miftari, vendosën të në abin disa mirë njohje. Po këto mirë njohje këtu, faktik e shkruam vesh një emër, po këj nuk është vetëm se mirë njohje për këshillin, mendoj për mu personalisht. Kjo është mirë njohje e gjithë këshilli të atërshëm që punojti me të vërtet, pa asfar i ile si thome edhe me gjithë vullnetin e ti. Jo vetëm se këshilli, po kjo mirë njohje është edhe gjithë atine që në përcjellëshin atë kohë. Unë shohë se antarët e këshillit këtu jenë edhe gjysma e këshillit endem që 20 vjetë shkojmë pas shoqatës. Pse? Se na duhet një shoqatë, i pranë na duhet një shoqatë e fort, si kurse kjo që u ripërtri tash, mu më vjenë që 20 vjetë mbrapa shoqatë u ripërtri. Jo është një mbramje që nuk, gjatë kohë nuk ishte bomë në kështu. Po, ajo mbramje nuk bëhet vetë me këshillin, bëhet me gjithë neve që jemi këtu. Prandaj ju lutëm që gjithë mund të përfrahim shoqatën në atë mënyrë se edhe ne kemi dobi për asaj si të vibran. Shoqata fokusohet faktikisht në diasporë. Dhe me thanë, të na e mundëson ma lehtë edhe na e bje pak ma lehtë nostalgjimi për Tibrën tonë. Në basi në Tibrë, Tibra ka kryetarin e vetë, ka këshillin e vetë, dhe si kur shojmë sot, kryetari këshillin mundohen, edhe kam bëtë disa ndërtime që gjatë kohë nuk ishim pa më në dimë. Por, kur është ke puna këndërtimi, unë isha lutë që kjo lidhet shumë me regjistrimi. Ato flete që ishin shpërndam në për tavolina edhe në internet që ishin, regjistrimi është mase e nevojshme. Pse? Nuk është për shoqatën, nuk është për zotin Miftari, ose për persona që marim i njohje, po është për të gjithë neve. E mbajmë jetë 15 vjetë, 20 vjetë për fara, kemi po një fundraising në shpinë e Burani. Unë bludhën për kongresmeni që keni këtë Dan Danovin shtash, atërës nuk ishte kërkuqi. Mirë po me 56 vjetë sa unë bludhën me ti, në uapën dirët, me shku në komunën në Staten Island, edhe deri në Washington kemi shku. Atenes në atë kohë në thanë që ka fondet veçanta, fondet që duhet të shfrytëzojnë, mirë po ato fondet nuk shfrytëzojnë me 56 vetë. Imaginohen që se 5.000-6.000 regjistrime bëhen, edhe nesër kjo kryesi shkonë në Washington, që të paraqitë thotë ne mbrapa kemi një 5.000 vetë, besoni se të gjithë do të vrapojnë pas neve, të gjithë do të finansojnë, do të një nga financojnë për çka. Ate që e thashtë në ndipër ndërtohet, ne duhet pa tjetër ndërtojmë këto një shpi që nga përmbledhe dhe përbashkët gjithë. Edhe ajo shpi ndërtohet me fondacion. Ka fondacion shteti Amerikan, ka fondacion komuna e Staten Islandit, ka dhe fondacion New York State. Pse mu si shfrytëzojmë? Ajo më varet për shpi neve. Qa duhet të bëjmë 10 minuta regjistrimi? Prandaj ju lutëm me të vërtet është shumë e rëndësi për të gjithë neve. Sa i përket këshillit, besoni se këtë mirënjohje që na japin ato
ne duhet t'u japim një mirë njohje të veçantë Zotit Miftari me gjithë këshillin e vet, që me të vërtet punojnë natë e ditë që ne sa më mirë të ndjehemi. Gëzuar 28 nëntorin dhe shumë faleminderit. Tani i ftojmë në skenë ish kryetarin Gjeladin Pjeqa. T'ju uroj festën dhe shumë pak të të vërë. Shoqatës i uroj gjithë të mirat edhe në këtë mbramje me gjithë të ju të t'im arrije në sukseset e veta dhe në bashkimin e të gjithë shqiptarëve në gjithë të rojët tona, se me qenë të bashkumë gjithmonë kemi me fitu. Unë si duket sonte jem ma plaku në këtë salë. Mirë po, ju dëshiroj që sonde të kaloni sa ma mirë në këtë fest edhe në gjithë festet e ashme, për arsye se kemi në mbrapa vijë një shoqat, një këshill, i cili dhe të na mundëson që gjithë mund të jemi bashkë dhe të kujtojmë gjithë traditat tonë dhe të reflektojmë që sa ma mirë të jetojmë edhe në këtë qytet të ujin, për ne, por tash është bërë tonë. Sonde shof një rini shumë të gëzuar, shumë të mirë, edhe me një perspektiv shumë të lavdishme për gjithë shqiptarët ku do që jetojnë. Të falimdej edhe urime gjithmonë që fshitelini. Ne iftojmë në skenë ish kryetari Musa Paçuku. Përshëndes të gjitha të gjithë shqiptarët, kudo që jenë u dëshiroj festë të lumtur dhe shekullore. Kudo që kam përgatit këto pasvarsit të unë, para forësit i falë të gjithë fjalët, unë ishe misafirë dikon tjetër, ke marë gjona e kuna erë edhe ajë, ke njenë ma bu një porosi me vetë, përndë e erë e në këtu. Para forësit i falë të gjithë fjalët të unë, shëgjata u është fajë që ju është, nuk është me rëndësi sa për unë shëqata për ju, sa për në ju për shëqata. Unë isha i fundi që i e lasë këtë breteje dhe fatë këtësish qa që ishte, sa ishte, nuk është për të më njanu, po është për të bëmë ambicios dhe që e shofë salën gjithë këto. Këto të gjithë kanarë, se të dumë të vinë edhe festë ose të gjithëve, nuk është vetë me shëqata. Po përshëndes të gjithëve, uroj sukses. Pa mundësin për pjesmarjen e tyre në këta eveniment, ju apim edhe mirë njohe ish kryetarin Muharrem Shehu, ish kryetarin Ilirian Ruci, ish kryetarin Ibrahim Kolari. Nderuar të pranishëm, ishte kënaqësi e madhe të kemi këtu bashkë pak të shumicën e ish kryetarëve. Është një shenjë e mirë për ne të jemi bashkërisht këtu, si të pranë, si vëllezër njëri tjetrin, dhe shpresojmë që gjithë një kështu bashkë jemi të gjithë kryetarët, ish kryetarët, ju bashkërisht të arrijmë sa më shumë. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, me që jemi mbledhur këtu për të festuar ditën e flamurit, ne si shoqat dhe të përpiqemi që gjithmonë të ngrisim dhe vërsojmë të gjithë ato personazhet i brëndë
që kanë bërë impakt në komunitetin tonë. Pikërisht për këtë flamur që ne festojmë, kemi nderin më të madh që poshtë sonte na kanë dhëruar ti familje Tibrane, ajo e Griu dhe Beku, të cilët kur Adheu dhe kombi ishte në rrezik, ata ju përgjigjen thirrjes për t'i dhënë ballë mbrojtje këtij flamuri që ne sonte festojmë. Të pranishëm, ju kisha lutur që të nderojmë këtë ditë familje me një minutë heshtje, andaj ju lutem çoni në këmbë. Lavdi. Faleminderit, vazhdojmë me programin. Tani ftojmë në skenë familjen e Griu për të marrë mirënjohje. Interesant jeta tonë. E ne kur disim jemi gjallë. Du të fol pak englisht, e radhë njerë kur fol englisht, e qësë ma ratë për vetë vete, se ju shumë e dini se familja e Griu ka ardhë këtu në 1970. Kom qenë 7 vjeqar, kom komik për dibre. But I would like to speak in English. First, I want to say that everybody here is family to me, because somebody here is related to me, and that somebody that's related to me is related to you. So when we look at each other, we're supposed to look at each other as one. Dibra is one family. Let's not forget that. This new generation that has taken over this association today is really giving it life again. And let's help them bring it up where it belongs. Because Dibra community is nothing but heroes. Reason why I say that is because we've been the underdog in centuries of our history. Back in the Ottoman Empire, when we fought the wars with the Ottomans, fighting the Serbs, fighting the Greeks, always the underdog. But guess what? We always came back on top, and we're still here today. And we still have a land to speak in. So, when you look at each other, you're really looking at a hero. Because some of you men that traveled to this nation at those days where you had nowhere to go had made it for us. Today, my life is easier because of men like you and mothers like you. Thank you all for this honor. I thank my uncle Ibrahim Griu, which I know he will shed a tear when he finds out that you have taken the time to give this to one of his sons. Thank you. Tani ftojmë në skenë familjen Begu. Përshëndesje, mi brama, të dashur bashkë anëtarë, me leoni të shprej falimderime
e mia bashk me nanën, vllajën edhe motrat, pa ashtu nga familjen Begu Abdullaj. Falimderoj shoqatën Dibran, adhetar Dibran, me rasin këtë tubimim. Edhe te falimderoj për krajin financiare edhe morale, pa ashtu të falimderojmë batalioni Atlantikut. Falimderit të një. Forgot. I brought you some buffalo wings from Buffalo. I had this made for the Debra community, and I want to tell Debra, thank you for what you have done for all of us, and thank you for giving life to me. As for Debra, thank you.
dashur bashkëdhetar, ndodhemi në restorantin Vanderbilt në Staten Island, ku shoqata e mirënjohur Dibra profeson me madhështi festën e 28 nëntorit, ditën e shenjtë të flamurit. Ja këtu pranë të dashur bashkëdhetar, kemi kryetarin e shoqatës Dibra, zotin Dashnor Miftari. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë nderuar. Faleminderit edhe juve që na zbukuruat sonte këtë natë të bukur, urime e festa juve edhe gjithë komunitetit shqiptar të në Amerikë dhe në barë botën. Jam vërtet e kënaqur shumë që u mora pjesë në organizatën tuaj dhe ishte një fest e mrekullueshme, madhështore. Ka marrë pjesë vazhdimisht e shoqata Dibra, sepse jemi si motra e vëllezër, ndodhemi në Staten Island. Njeriu më përpara duhet të bëjmë me komshiun, pasaj të shkojnë për qytetet të tjera. Kështu që e vendosëm sot tek organizata Dibra dhe pash një rritje të ndjeshme të numrit në shoqatën Dibra. Është e vërtet? Pa dishim, Kozeta, ne të shihemi në 10 mujshin avnimën dhe që jemi bordë e ri drejtues i shoqatës, jemi një frimë e re, kemi ideja tona dhe dukshëm që komuniteti na përkrah, sidomos rinia dibrane këtu edhe në Dibër na përkrah masivisht. E ndjeva këtë që vërtet ishte një përkraje shumë e madhe dhe njëkohësisht ajo që më bëri përshtypje ju nderuat mjaft personalitete që kanë dhënë një kontribut të ndjeshëm për shoqatën Dibra. Po, kështë edhe ne si shoqat mundohemi gjithnjë që t'i vlerësojmë ato Dibran që kanë pas një farë impakti, kanë punuar për kombin, për Dibrën dhe ne si shoqat duhet t'i ngrisim gjithnjë t'i vlerësojmë për punën ata që kanë bërë. Për shembull sonte kishim ish kryetarët. Pa dishim, si unë edhe ata kanë shmezuar shumë kohë, kanë lanë familjet e tyre, kanë lanë punën e tyre, për të punuar për shoqatën, dhe kjo duhet vlerësuar. Andaj, unë ndjeva shumë mirë që ata ishin gati të gjithë, di nga ish kryetarët ndodhen në Dibër, por disa si ishte një ndjenjë shumë e mirë që ne ndodhem bashkarisht me një lokal kryetarët, unë dhe ish kryetarët e shoqatës. Përsëri është mjaft emocionuese që juve dekoruat edhe dy ushtarë të UÇK-s të batalionit Atlantiku, të cilët u nisën nga Amerika për të marrë pjesë në çlirimin e Kosovës. Ashtu siç thash edhe më parë, ne jemi këtu për t'i vlerësuar të gjithë personazhet, edhe ishte sonte nota më e bukur, kuptohet, festojmë ditën e flamurit, edhe këto ti persona në fjalë, Fatmir Begu, dhe në Gjie Griu ishin pikrish këto që kur kombi jonë ishte në rezik, ata lanë familjet e tire, ju e dini se jemi ne këtu në Amerikë me plot komoditet, ata lanë gjithë në basë biznisin, lanë familjet, lanë fmit, për t'i dalë balë këti flamuri që ne jemi këtu me shumë komoditet, festojmë me familjet të në pra. Këta duhet vlerësuar, edhe më vjen shumë mirë që tha vllai i Nagjiut, Emini, këto njerëz nuk vdesin asnjëherë. Andaj ne kjo është qëllimi që ata do t'i përmendim në çdo eveniment. Qoftë 28 nëntori, qoftë evente tjera, ne emrin e atyre do ta mbajmë gjallë për kohë të gjatë. Vërtet ishte shumë emocionuese. Ndërkohë në emër të stafit të shkollës shqipe Alba Life, dua t'ju falenderoj që juve sot na mirëpritët, na ftuat dhe ishte kënaqësi që nxënësit e shkollës shqipe Alba Live dhanë një koncert në ditën e flamurit pranë prindërve dhe vëllezërve Dibran. Shumë faleminderit Qemal, Kozeta, ju bëni një punë shumë të shkëlqyer. Ishte kënaqësi shumë e madhe për ne të ndëgjojmë atë fëmijë, recitimet, mënyra se si e flasin gjuhën shqipe. Pra kjo është fal punës së ju që mundoheni t'i edukoni fëmijët në Amerikë, flasin gjuhën e tyre, të mbajnë kulturën e tyre. Kjo është gjë e madhe dhe për atë dua t'ju falenderoj. Është kënaqësi kur ne ve shikonim një djalë Dibrani, Arsi Muda, i cili tha jam Dibran, e djalë Dibrani do ngre flamurin në Maj Manhattan. Faleminderit Kozeta, faleminderit shumë faleminderit. Edhe neve ju urojmë shumë suksese dhe dëshirojmë që të bashkunojmë vazhdimisht, sepse duke bashkunuar kombi do të bashkohet shumë shpejt. Pa dishim edhe ne, ne njëhemi gjatë kohët e shi, kemi biseduar, kemi bashkëpunuar bashkë, po shpresojmë të vazhdojmë edhe këtë bashkëpunimin edhe më tutje në përmjet shoqatës, pra interesi jonë është i përbashkët. Ne punojmë për kombin, për komunitetin, pra gjdo punë, gjdo më gjenë,
çdo gjë që është në dobi të komitetit, ne jemi gati të përbashkëpunim. Shumë urime dhe gëzuar festa e flamurit. Faleminderit, gëzuar edhe një herë, gëzuar i gjithë kombi shqiptar kudo që jeni. Gëzuar, urime 28 nëntorit. Faleminderit. Faleminderit. Fort po shndrita i diell dhe burimi i këngët lugjeve mi përcjell. Fort po shndrita i diell edhe trimat në tërma mi sjell mi përkve nga kide i tokësime shtrisi shaj kujt në agime edhe lu Përshëndetje gëzuarit në flamurit, faleminderit që keni ardhur sonte këtu, është një kënaqësi e madhe. Ju jeni në kryesi në bordin e shoqatës Dibra? Dibra, shoqatë, po, unë jam në bordin e shoqatës Dibra. Me emrin, mbi emrin si e keni ju lutur? Emrin e kam Bekim Paçuku, edhe jam Dibran. Paçuku që je Dibra nuk diskutohet. Në fakt po. Dhe vërtet ishte një mbrëmje madhështore, shumë breslënëse, më ka emocionuar shumë. Në fakt ishte shumë madhështore dhe ju me këtë naknaqë shpirti me ato fëmijët e vogël, të vegjël, me recitimet, me këngët, me të vërtetë u bë spektakël, u bë shumë bukur. Prandaj duhet të bashkëpunojmë të sillni sa më shumë. Duhet ta përhapni këtë lajm hynor për shkollën shqipe. Ke shumë të drejtë. Gocën e vogël e kam 3 vjeçare, beson se do ta bëj. Mirë se të vi dhe ne mirë presim e fillojmë që nga 3 vjeç. Vërtet. Faleminderit shumë zoti Paçuku dhe shumë urime. Urime edhe ju, faleminderit shumë. Dhe për fund në vartit e Albi Podrimës, unë biri i të Kosovë. Falim dhe rrë shumë. Un birit kosa, ti njo këzit.
Zime guajit mështim Ti njani mjetë torga E rëra të tua Ti njani mjetë varga Unë mirit majni Se i kush do tjetë të një dosa me zërin e saj të ëmbël, me zërin e saj të bukur dhe magjik. Përshëndetje Dëshira. Përshëndetje dashur Kozeta. Gëzuar festën e flamës. Faleminderit, gëzuar dhe juve, gëzuar dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. U emocionova shumë duke të dëgjuar rrjedh në këngë ligjërime për atë dheun, për dashurinë, për lirinë. Sigurisht kur përveç se sot kur do të këndoni më bukur atë dheu, do të thonë është dita që na emocionon të gjithë. Ne gjithmonë i këndojmë, po në këtë rast duhet të jemi ne si këngëtar lirik duhet përcjelli mesazhin tonë nëpërmjet të thuash këto arje shqiptare. Janë këngë të bukura apo tingëllojnë si një arje dhe kompozitorët tanë shqiptar që kanë shkruar në ato vite na kanë lënë perlat më të bukura dhe ne duhet gjithmonë t'i transmetojmë ato rreth publikut ton kudo që është. Sonte kishim një publik të mrekullueshëm Dibran. Ata e kanë ndjekur gjithmonë këngën e bukur shqipe nëpërmjet televizioneve shqiptare, ashtu si që jam rritur edhe unë në Dibrën e Madhe, me këngët e bukura, me jaret, me këngët kënduar adheut, dhe unë sonte doja t'ju përkujtoja atyre gjeneratave të cilët e di që janë emocionuar, por edhe fëmijëve të tyre të rinjve që nuk kam pasur me siguri rastin sepse janë rritur këtu në Amerikë dhe kënga e bukur shqipe të ndigjohet gjithmonë, veçanërisht nga ne artistët duhet të jemi gjithmonë të gatshëm për ta kënduar. Një çift i mrekullueshëm u kënaqa duke u dëgjuar të dyve, por ndërkohë dhe vajza juaj pati sukses, ishte vërtet një interpretuese e shkëlqyer për Skënderbeun. Faleminderit. Ishte një vjershë që unë e sajova dhe ja përgatita des, mendova që me të vërtet ushimet e verës i kaluam në Dibër dhe e pash që ajo filloi shqipen më mirë ta flasi dhe i thash Teja është momenti të thush një vjersh të bukur shqiptare. E thate shkolla shqipe, e pëlqyet dhe e nxorët në program. Vjen mirë që fëmijët tanë të gjithë së bashku janë të bashkuar në shkollën shqipe, janë kaq të lumtur, si që shoh vetëm të përqafuar, festojnë bashk, mësojnë bashk, kruajnë bukur bashk, gjuhën shqipe, dhe Teja do të jetë gjithmonë ajo nxënësja e pandarë e shkollës shqipe. Kështu që unë jam shumë falënderuese për punën tuaj, jam shumë e kënaqur që ju gjeta këtu në Amerikë, që vajza ime të mos ta humbi gjuhën tonë të bukur shqipe, dhe sigurisht me një fjalë
edhe si artiste të bëj punën e saj, por është më bukur kur e thot në gjuhën shqipe. Po patjetër. Ashtu. Dhe faleminderit për fjalët e bukura sonte. Faleminderit dëshira dhe gjithmonë urime dhe asnjëherë mos shteroft kënga zëri juaj i bukur. Faleminderit e dashur Kozeta, faleminderit dhe juve që sonte jeni në mesin ton. Ne u munduam të gjithë që të jemi bashkarisht dhe të festojmë, duke falimderuar dhe shoqatën shqiptare, adetare Dibrane, të udhëhequr tani nga kryetari i ri Dashi Miftari, dhe puna e tij shifet se është me një pasion të madh, një pasion me një zjarr, me një dashuri, dhe i thash që kam ardhur disa herë, po sot salla ishte në mënyrë të jashtëzakonshme mbushur me mirësi dhe me çdo gjë. Është e vërtet dhe unë i kam pasur për krakësit e mi në koncertin që e kishim në mars me sopranon e njohurin Vamula dhe sigurisht që unë do t'jem gjithmonë pranë Dibranëve të mi dhe pranë shoqatës adetare Dibrane për çdo moment që unë do duhem si artiste t'jap kontributin tim. Zoti ju bekoft. Faleminderit gjithashtu të gjithë shqiptarët kudo që janë, gëzuar festën dhe zoti i bekoft shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.
Gjithashtu, ju dëshiroj gjithë shqiptarëve këtë që e përjetum ne, ta përjetojnë gjithë jetës, edhe bashkimin dëshira im është edhe vllaut Fatmirit, ka qenë edhe për atë luftojë në Kosovë, bashkimi e gjithë trojeve shqiptare, gjithë kundë ku jenë shqiptarët, si në Qamëri, si në Maltëzi, Kosovë, Macedoni e Shqipëri. Ajo është opinioni edhe dëshirat e jemi a personale edhe Fatmirit ka qenë. Besoj se do të realizohet ëndra e Fatmirit së shpejti për Shqipërinë tonë etnike. Shpresoj edhe ajo të të kishte qenë dëshira më e madhe edhe të jeta aty në botën tjetër të të kishte marrë një qetësi edhe kënaqësi të veçantë. Ju lutem prezantohuni pak emrin mbi emrin edhe në lidhje me Fatmirin. Në rregull. Jem Bajram Begu, për ndryshe, për para e kemi pas mbemnin Abdullaj, mirë po si dëshirë e gjishit, i cili po ashtu në vitet e 45, 46 në bas lufte, luftuan për bashkimin e trojeve shqiptare, Gani Bek e Qyshin, Gani Bek Abdullaj, edhe në atë kohë edhe ai me bashkadetarët, formun në organizatën demokratike shqiptare, kush që radhë kush i dje këtë të kalume. Po ashtu, 46-ën u dënum me prej ish Federatës Jugoslave me 10 burg, edhe 50-ën me 10 tjera, kështu që i deri sa e shkatërun komplet fizikisht. Po të njëjtën dëshirë, si thash edhe ma herët, edhe Fatmir e kështë, edhe kur vendosit të shkon në luftë, ishte një befasi e madhe për ne, mbasi la edhe vetë fëmit, ma të voglin e la 4 vjeç, edhe 2-13 vjeç vajzën, edhe djalin tjetër e kështë e lesh, 6-7 vjeç. E përjetova faktikisht shumë keq, dyherë, e para një respektin e madhë si luftëtari u QK-s, ti kësh nga Amerika dhe të shkosh të luftosh për Kosovën, këta nga dhe tartë të shquar, dhe dyta kisha pranë Lonorën, e cila me informonte vazhdimisht në lidhje me shëndetin e ti, dhe unë
me lot në sy, driti pas shpirti, dhe ai është i gjallë, sepse luftoi për Shqipërinë, luftoi për Kosovën, luftoi për idealin e kombit tonë. Është faktë se, si thash edhe më herët, familjarisht ideali tonë ka qenë Shqipëria etnike, bashkimi i gjithë shqiptarëve, sidomos në vendin që jemi në vend të huaj, mallëzimi për vendlindje për popullin tonë është edhe më i madh. Gëzuar për gjithmonë edhe shëndet. Gjithashtu, festofshim për gjithmonë të bashkuar gjithë shqiptarët ku jemi. Faleminderit shumë për intervistën. Personaliteteve të shoqatës atëtare Dibra dhe ish kryetar i saj, Zoti Lavdërim Cami. Përshëndetje dhe gëzuar fest saj flamur. Faleminderit gjithashtu edhe juve, edhe gjithë shqiptarëve kudo që gjendeni. Ami, shoqatës duhet i faleminderoj për mirënjohjen që e bëni. Mirë, po unë sigurisht thash edhe vetë, mirënjohja nuk është e një personi. Një person duhet ta udhëheqën për shembull një këshill edhe një shoqatë të tarë. Prandaj ajo ishte një mirënjohje e gjithë këshillit të atëshëm, por jo vetëm këshillit, po edhe njerëzve që na ndjekshin. Me të vërtetë ju e mbani mend vet që ne në mbrëmjet tonë kishim 500-600 vet çdo herë. Sidomos në festën tonë më të madhe, që është ngritja flamurit kombëtar. Kështu që merr kënaqësi e madhe që shoqata mbriti në atë nivel sot. Edhe kjo sallë ishte aq e vogël që nuk i nxehti krejt. Po plot. Prandaj, unë veç ju uroj sukses shoqatës, edhe ndoshta edhe Dibranët edhe tjerët nuk e dinë se unë i njoh mirë edhe këshillin, jenë një këshill i mrekullueshëm, që me të vërtet punojnë pa asfar, ju e dini... Diskutohet. Jo,
monetarisht. Po, po, materialisht nuk ka interes. Edhe nuk kanë nevojë për materialisht, me thënë drejtën. Shumica e antarëve janë mirë materialisht, dhe kështu që mundohen vetëm se për shoqëni. Midis kësaj feste kaj të bukur ishin edhe nxënësit e shkollës Shqipe Alba Life, cilat janë emocionet tuaja, ka shi interpretimit, debutimit të tyre në ditën e flamur. A, ajo ishte një kënaqësi e madhe. Me të vërtet, unë edhe tjerë që ishim tavolinë u qumë dhe i qizoishim krejt, që ka, ishte një befasi e madhe, për bravo i qovë, se ajo është arshmënia jonë. Edhe në që se ato frimzohen, në atë mënirë, me të vërtet, do të kemi në të arshmën njëri një shumë matë mirë. Edhe u përgëzoj juve, ju të dive, se do mos bravo i qovë. Faleminderit shumë dhe shpresoj që nga shoqata Dibra të sjellin mjaft prindër fëmijët pranë shkollës Shqipe Alba Life. Shoqata pa gjetër të ndihmojë me këtë këshill që e kanë, edhe ato mundohen që rini. Ne u mundum që të bim një rini tjetër. Kur më falë se ta zjas pak, po ishim ne iniciatorët që të bim një rini, që nuk bën vaki në vendin tonë. Në vendin tonë duhet bën e njëjta gjë. Gjithë politikanët, unë besoj që të valan rinista u dheqin dhe do të jetë shumë më mirë. Shumë urime, zoti lavdërime dhe gjithmonë e fetësoshim përjetësisht festën e flamurit. Shumë faleminderit dhe përgëzime. Kryesis të shoqatës adetare Dibra, si e keni emrin, i lutem? Përshëndetje, unë që Marber Kuka dhe shfrytëzoj rastin për t'ju uruar 28 nëntorin festën më të bukur shqiptare, gjithë shqiptare kudo që ndodhe. Arber, që këtë ke këtë emër të mrekullueshëm, sa bukur që e fletë Shqipen? Jemi shqiptare. Nuk diskutohet, po je lindur këtu apo në Dibër? Jo, në fakt jam lindur në Dibër, ka gati 4 vite që jetoj tashin në Amerikë.
Edhe që në fillim kur erdha, normal që në Dibër kanë qenë shumë aktivist për shoqata të ndryshme, si dhe për në sport në përgjithësi, dhe në momentin e parë që erdha këtu e kërkoja një derë të hapet për mua që të bëj një shërbim për komunitetin Dibran dhe komunitetin shqiptar këtu në Amerikë. Bravo, tamam, rinia duhet që pa tjetër të marrë pjesë dhe të çoj stafetën e stërgjyshme tanë akoma më përpara. Konkretisht, si e keni organizuar sot këtë mbrëmje kaq të bukur, madhështore, festive? Mund të themi që është normal që deshte shumë punë, po jemi grup i organizuar shumë mirë, punojmë të gjithë bashkarisht, të gjithë kemi degët e ndame dhe mëndam për secili për sport, për kultur, për ndima sociale, dhe secili bën pjesë në grupet të ndryshme, edhe të gjithë që kemi mundësi për të ndihmu, jemi të gatshëm për të ndihmu. Kjo është për të festu, dhe më thanë, për të organizu një festë kombëtare, ndoshta është pak më lehtë se edhe njerëzit jenë të gatshëm për të festu Shqip. Cila është ëndra juaj, Arbër, për Dibrën, për veten, për gjithçka? Ëndra ime është normal që gjithë shqiptarët kërkojnë Shqipërinë etnike, e kërkojmë Shqipërinë e bashkume, po tashi jemi këtu dhe ëndra ime është që ne si shqiptarët jemi sa më të bashkuar këtu, për atë bëj pjesë në shoqata, për atë bëj, do më të ndoa që të jemi sa më aktiv në komunitetin Dibran, që në përmjet komunitetin Dibran të jemi aktive në komunitetin shqiptar. Ne mundohemi të bëjmë shumë aktivitetet të ndryshme në komunitetin Dibran. Unë bëj pjesë në sferën e sportit. Në Christmas Day do të kemi një turnir nga ana e shoqatës, ku do të bëjmë pjesë 16 ekipe. Do të jetë në mënyrë familjare, festive, edhe ajo gjithsesi, që të jemi sa më të bashkuar. Kështu që nëse vazhdojmë çdo aktivitet të jemi të bashkuar, do të arrijmë qëllimin tonë që të jemi të bashkuar një ditë. Atëre Arbër, shpresoj që së shpejti të festojmë ditën e madhe Shqipërinë. Faleminderit shumë. Yeah.
këtu pran kemi këta djelmosha që e kanë organizuar kaq bukur dhe kaq me kultur këtë mbrëmje ditën e shenjtë të flamurit. Prezantoni ju lutem. Mirdita Kozeta, mirdita Qemal, mirëmbrëma në fakt. Mirëmbrëma. Mua ditë më duket momentalisht, sepse unë jam Besar Dika, jam pjesë e bordit drejtues të shoqërisë detare Dibra, edhe jam në departamentit e artët dhe kulturë. Edhe gjithë kjo ngarkesë ishte e imja, pasi jam në atë departament, edhe festa flamurit është fest kombëtare, është art dhe kulturë. Edhe po ashtu kishim edhe 20 vjetorin e shoqatës adetare Dibra, edhe duheshte diçka, një organizim special për këtë natë. Duke ditur, ne jemi kryesia e re e shoqatës adetare Dibra, edhe i gjithë presion e ishte tek ne. Edhe pasi me kështuar organizimin nuk ishim bërë më herët, edhe ki ishte organizimi jonë i parë për një fest kombëtare të madhe si festa e flamurit. Edhe po bëm diçka ndryshe, testuam disa verzione, edhe ishte puna se ishte rada e parë që bëhet një organizimi tillë që e gjithë informacionit të shpërndahet në mënyrë online. Edhe ishte, u shokuam të gjithë, pasi ishte mbrëmje e rezervuar për 300 njerëz, edhe u shitën të gjithë tavolinat për mbrenda 3 ditësh. Po tani, si e dini, kjo është fest kombëtare, është fest e flamurit, edhe nuk duhet diçka, ndonjë program, si ta them, program dasmash. Edhe kontaktuam Alba Life shkollën, edhe me një kënaqësi të madhe shprehen që të kemi pjesëmarrje. Edhe ishte një kënaqësi e madhe jona që të kemi fëmijë 5-6 vjeçar të vinë ta zbukurojnë natën, se ato janë e ardhmja. Edhe po ashtu nuk ka moment më të mirë të shfrytëzosh edhe për 20 vjetorin e shoqatës të mirënjohim të gjithë ish kryetarët që kanë dhënë mundin të punojnë për këtë komunitet si e shikoni ju. Kështu edhe nuk ka ditë më të mirë festa e flamurit për të dhënë mirënjohje njerëzve që dhanë jetën e tyre. Edhe keshim familjen e Griu prezent edhe familjen Begu, të ditë djemët e tyre ishin luftëtar të Brigadës Atlantiku të UÇK-s, edhe nuk ishte natë më madhështore për të hapur mirënjohje natinve. Edhe po ashtu, kjo është edhe një feedback i joni shoqatës për organizime të këtilla, ta shohim komunitetin, nëse e kemi komunitetin pas nesh. Edhe deri tani jemi shumë të kënaqur. Shumë urime dhe gjithmonë e festofshim përjetësisht festën e flamurit. Faleminderit edhe ju, shumë urime dhe urime 29 orë të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Faleminderit.